Ambasadori amerikan në Serbi, Christopher Hill, deklaroi gjatë vizitës së tij në Vranjë dje se beson se marrëveshja e Ohrit do të ketë efekte pozitive në të gjithë Ballkanin. Ndoshta është shumë herët për të thënë. Shpresoj që marrëveshja e Ohrit do të shënohet në histori. Nga ana tjetër, si pika nga cila filloi normalizimi i marrëdhënieve midis Beogradit dhe Prishtinës, dhe bëri që kufitu i bashkojë njerëzit dhe jo t'i ndajnë gjithashtu. Do të jetë një pikë kthesë nga e cila filluam të merreshim me çështjet ekonomike në radhë të parë dhe për bashkëpunimin ekonomik, tha Hill. Ai shtoi se gjatë dy viteve të fundit, kur ishte në vizitë në jug të Serbisë, bëri përpjekje për të shpjeguar se marrëveshja e Ohrit ka të bëjë me Kosovën. Duhet thënë se kjo marrëveshje është vendosur përgjithsisht të të gjithëve ne që të bëjmë përpjekje për të ndihmuar këtë rajon, të forcohet dhe të përparoj përmes zhvillimit ekonomik. Të gjitha vendet dhe banorët e Ballkanit perëndimor duhet të bëjnë përpjekje për të afruar rajonin e BE-s përmes bashkëpunimit të ndërsjellë dhe kjo nuk është detyrë politike, por në radhë të parë ekonomike, theksoi ai.